faktin që asociacioni mund bëhej edhe në atë formë që nuk do të ishte problematik për Kosovën. Dhe ne kishim shpërballë që më shumë se një vit që kërkonin një draft, nuk kërkonin zbatim të asociacionit, kërkonin një draft dhe u ofruan si garantuese se ai statut do të jetë në përputhje me ka thënë edhe zonja Osmani dje, të njëjtat çfarë kanë thënë. Deklarata e prezidentit është shumë e saktë. Statutin e asociacionit në fakt e ka shkruar tashmë gjykata kushtetuese. Ajo e ka caktuar kufirin se çka dhe si mund të duket asociacioni. Për te asaj nuk mund shkohet dhe kjo është edhe garancia që na japin SBA-t. Dhe gabimi i Kosovës ka qenë që nuk ka bërë këtë punë deri tani. Dhe e futi veten në një rrugë çore, me gjendjen siç ishte në veri. Dhe tani, do të thoja, ndoshta me fat, për shkak të një gafe të shumë të madhe të Serbisë, apo aktorëve të tjerë që e futëm ndoshta edhe Serbinë në këtë gratë, dinamika ndryshoj. Dhe mendoj që ky është momenti fundit kur Kosova duhet dalë me draftin e saj, veçanërisht në këtë moment kur Serbia është në defanziv, që ta hedh topin e nxehtë te Vučići dhe let merret Vučići pastaj me një draft të asociacionit që ja dërgon SBA-ja dhe let ta ketë ai guximin ose jo ta pranojë ose mos pranojë atë.